Sa i takon çështje së shifrave, kush më mirë se Eduard Zaloshnja mund ta bëj këtë lloj interpretimi. Përshëndetje dhe mirë se vjen. Ke bërë një bilanc, po them ose një vështrim shumë interesant të çështjes shifra nisur nga parlamentimi që bëri Sali Berisha për pjesëmarrjen e protestuesve, gati në 100.000. Po ti e llogaritëm pjesëmarrjen e votimeve në zgjedhjet e fundit parlamentare. Në fakt, si del ky ekuacion në fund? Çdo llogaritje në fakt për protest duhet parë në këndvështrimin e sa njerëz përfaqësojnë këta protestues. Dhe me llogaritjet për afërta, e bie që rreth 1.2% e atyre, vetëm 1.2% e atyre që kanë votuar për gjithë partitë opozitare, kanë qenë sot në shesh me llogaritje për afërta. 1.2% përqindje përkthyer në numër sa i bie. Nga 800.000, rreth 800.000 që kanë votuar gjithë partitë opozitare, PD, LSI, PDU, etj. Sot maksimumi kanë qenë 10.000. 10.000? Maksimumi. Po, thash, është një llogaritje për afër, sepse bazohet në fotot ndryshme që janë marrë me dron nga lartë. Po, nuk shumë është diskutim hanë këto foto, për shumë, pamjet me dron, fotot me dron, mënyra, dhe pastaj, mënyra më është interpretimi, si llogaritet më sakt fare, më sakt se sa mund kënë është kënë. Mund të llogaritet me Google Earth Professional. Pra është një aplikacion që unë nuk e kam aktualisht, por e kam pasur, dhe e kam përdorë regullisht kur bëshim protestat, me atë matët në mënyrën më të saktë, sepse me një foto nga lartë nga sateliti, ndahet çdo segment i bulevardit dhe matët, sa metra katror janë, sa njerëz janë ato, dëndësia, nga dëndësia të gjitha, dhe logaritët me një saksi pothuaj se... Sa është marrë që i gabimit me të? Me atë është... Shumë pak. Shumë pak. Doon, që se janë 10.000, mund tjetë plus minus 200. Me foto me dronë mund tjetë plus minus 1.000. Sepse është një logaritje për afërt nga fotot me dronë, me sa metra është i gjërë bulevardi, sa i gjatë, sa dëndësi ka këtu, po është diçka që bëhet me sy, me afërsi. Po nuk ka rëndësi. Rreth 1.2%. Vetëm 1.2%. O kjo shifër, të paktën nga protestat e kaluarat opozitës, është në rënje, çfarë diferencë ka me protestën e fundit? Ka qenë një, në korrik ka qenë një, ajo ishte e madhe, ajo mund të ketë qenë 1.5%. 1.5? 1.5% e atyre që kanë votuar, se në fund fundit, në qoftë se nuk të vinë ata votuesit e tu në protest, s'mund presësh nga elektorati gri. S'mund presësh as nga elektorati gri, aq më tepër nga aq më pak kënaqur ose që të mund të suportojë nga partia tjetër. Në kushte normale, kur me vërtet ka një revolt madhe në elektoratin tënd, mund pritej të dilin 10% aty elektorati, pra të dilin 80.000. Ose dilin 15%, dilin 100.000, si që pretendua që do të dilin. Faktikisht dolin 1.2%. Mund tjetë 1.2, 1.23, 1.18, po rreth 1.2%. E të gjitha atyre që kanë votuar për të gjitha partitë opozitare, vetëm 1.2% kanë dalë sot protest. Thash, nuk është eksakte farë, po në mos qoftë 1.2, është 1.21, është 1.19, është 1.18, është... Dhe, se, numrat nuk kanë vlerën qofë se nuk i vënë në kontekstin e qëfar përfaqësojnë ato numra. Njerëzit që dolën sot në bulevard janë një përfaqësim i 800.000-ve që kanë votuar për gjithë partitë opozitare. Përfaqësimi ishte shumë i vogël, vetëm 1.2%. Se tani ka diçka, kur hym në këtë vorbullën e shifrave, ndonjëherë njerëzit edhe konfuzohen, po këto duken më se të qarta, për sa kohë, llogarisim një 800.000 që kanë qenë votues. 800.000 është paralajmërohet për 100.000 që janë në protestë, do përfundojmë me 10.000 janë shifra që janë shumë larg nga njëra tjetra. 800.000 është faktike, janë numëruar vota rreth 800.000 njerëz nga 1.660.000. Kanë votuar partitë opozitës. Dakor, 100.000 priteshin që të ishin ishin. Dhe priteshin të ishin 100.000, pra të ishin rreth 15% e atyre që kanë votuar për partitë. Dhe jemi gati te 10, sa ishim sot? 1.2%. Pra, nga 15% që mendoj që do ishe maksimumi, 1.2%. Janë demotivuese, demoralizuese këto shifra, apo gjithë se cila palë bënë interpretimin e vetë? Se cili, unë mundohem të fotografoj statistikisht numrat. Kjo është profesioni im, kjo është pasioni im, dhe është
një presmare shumë e vogël, po të mendosh që vetëm 1.2% e të gjithë atyre që kanë votuar për të gjithë partitë opozitare kanë qenë sot në shesh. Ka firë opozita? Nuk ka entuziazm. Gjithmonë, edhe për shumë, para vitit 2005, kur Berisha erdhi në pushtet, u mbush bulevardi plot, nuk ishte si sot që ja, shifën pamjet, nuk është kështu që vënde vënde janë 5 njerëz atje, 7 njerëz atje, 13 njerëz atje. U mbush bulevardi plot, kur u bën dy protestat në dha në anë ikë, ishte para se të vinte Berisha në pushtet. Dhe ajo tregonte, ajo lloj pjesëmarrje, tregonte që diçka zgjente në elektoratin opozitar. Kishte shpresë në... Po, tani, nuk kemi të në, kurse është problemi? Këtu, që nuk po... Problemi është, sepse kjo protest po bëhet 20 vjetë në basi Berisha ka bërë ato protest ku njerëzit i vinin dhe mbushtin bulevardin plot. Në qosë atë e ishe 60 vjetë, tani ishte 80 vjetë. Pra, është e njëta kaset që përsëritet mbas 20 vjetësh, por nuk mund të jetë ajo kaset e parë 20 vjetësh, nuk mund të funksionojë më sot. Do të paktën numrat që pash sot në bulevard e tregojnë këtë gjë. Kjo ulje e mbështetjes për opozitën e përkthyer në numra, po e themi kështu, nisur nga pjesëmarrja sot. Do të thotë që shtohet përqindja numri i elektoratit gri? Apo jo me do e mos? Normalisht shtohet elektorati gri, sepse në momentin që këta 800.000 që kanë votuar herën e fundit për gjithë partitë opozitare, një pjesë atyre nuk shkon të votoj, sa ata nuk pritet, nuk mund presësh një njeri që ka votuar për Partinë Demokratike të shkojë të votojë për Partinë Socialiste. Rrallë ndodhë. Është kjo periudha tranzit njërë, pastaj e kalimit? Por, ajo që ndodhë është ke votus entuziast, të cilët dalin çdo protest, po janë pak... Po të flasim për militant, apo? Po, mund tjetë, mund, se fjalla militant është për ata që punojnë lagjem, mundohen të organizojnë. Po këta në simpatizant, janë njërës, pra ka njërës, që votojnë regullisht, dalin dhe në protesta këta. Këta janë entuziast, këta janë votus të zjartë. Votus i vakët, nuk delas në protest, po rreziku i madh pasaj është që nuk të shkon as për të votuar. Asë në votime. Dhe në qosë ti ke pasur 800.000 në zjedhe dhe 21 prillit, dhe mund të zbresësh ke 700.000, mund të zbresësh ke 660.000, hera fundit që bëra unë një sondaj për shumë, këtë do një kreministë, Berishën apo Ramën? Berishë 660.000 kishe gjithse. Sa kishte Rama? Rama kishe 800.000. Pra, për opozitën është e domosdoshme që jo vetëm të arrit 800.000 në Ramës, po të marrit dhe më shumë, sepse vetë ndarja territoriale është e tillë që favorizon Partinë Socialiste. Pra, jo 800.000, po mund të duen 850.000. Ndërkohë që s'ka entuziasm, se po të kishe entuziasm, bulevardi do ishe mbushur plot, unë e kam parë me sytë e mi, kur janë bërë protestat në anë ikë. Nga Skënderbeu, dërte kryeministria, nuk kishe vënd ku t'jedhë një kokrën e mollës. Sot ja shihë pamjet, shihë si janë njerëzit. Po mirë, kjo, çfarë të tregon për zgjedhjet e maj 2023 që do zhvillohen, zgjedhjet lokale? Tregues është për kë, po themi, mund të favorizoj kjo pjesëmarrje e pakët për opozitën, rrjedhimi shkon elektorat gri, apo mund të kthehet në vota për majorancën? Tani, votat për majorancën, e thash, e theksoj, është gjë shumë e rrallë që një votus i PD-s të shkojë të votojë për PS-n. Shumë e rrallë. Ndodh, po shumë e rrallë. Ajo që ndodh është që nga këta 800.000 që votuan herën e fundit për partit, për gjithë partit opozitarë, mund të kemi firë herën e fundit që e mata unë përshon ishe firë 120.000. 120.000? Pra, 120.000 nga ata që këshim votuar për partit opozitarë, nuk ishin gati të votonin një kandidat... Kjo sot, sa është o minusin? Kjo demoralizon a pikërish ata që janë atë kufirin midis të vaktit, përkrasit të vakt e përkrasit në zetë. Shton përkrasit e vakt... Se ti referohesh edhe me terma kështu që i përdojnë për sondajë në votuës të vakt, të nëzetë... Përkrasit vakt është aji që është atë në kufirin votoj apo mos votoj.
ai nuk bëhet fjalë dalin për test. Pa ish në atë kufir, e kam e 25 në votim. Votoj apo jo. I zjarti është që voton regullisht pavarësisht se çfarë si që shtet, dhe një piesë e këtyre të zjarëve, që është një piesë shumë e vogël, sepse ne e shohim, është 1.2% e të gjithë votuesve opozitarë, sot dolën në në protest. Eduard Zalosh, faleminderit që ishe me mua në studio. Dhe për ndarjen e këtij gjykimi tënd sa i takon çështjes së shifrave dhe pjesëmarrjes. Ne shkojmë në publicitet dhe rikthehemi vetëm pas pak.